السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله نفاندريم صلوات الله سلامة بين أميري صلى الله عليه وسلم. داش غزة نروال موترا أورا مبروبا ترغون أكريبا تكسيورة ترغون نيسان شو برانسيشا تشميتا بين نيفا نوك يابين رنسين دور ما ديه e hargjojnë pa ku një farë vlere, e shesin pa ku një farë shmimi. Për këtë që flas, Allahu i madhishm është betu në te, për me të regu vlerën e madhe që e ka, atë që na e përbuzim, atë që na e shkelim, atë që na nuk e vlerësim. Wal asri in në rinsan e rëti fuzër, pasha kohën njëri është në humbje. Kush është në humbje? A njëri që nuk është vizon kohën, nuk e mbush atë në vevrat mira. Andaj, ku kishte vdek njëri, i than, sa vite pat që vdish, i than 50 vjet, 60 vjet, 70 vjet, ishte pyetja e dytë. A i kishte bosh, a i kishte mbushura, nëse ka pas vepa të mira të shumë, te ka pas të mbushura, nëse ka pas pa vepa të mira, i ka pas boshe. Andaj, imri jonë, jeta jonë, që kemi në disponim dhe në ka dhonë Allahu si dhurat, do të ketë vlerë për aqë se na e mbushim me vepa të mira. Në momenti që na i lonë pasdore vepa të mira, dhe kalojmë jetën në dëfrim dhe argëtim, pa ndonjë vepër të rëndësishme me të cilën ne adhurojmë Allahun subhanahu wa taala, dhe jemi në shërbim të njerëzimit, atëherë jeta jonë nuk ka kur një farë vlere, janë vite boshe. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, nuk do të lëvizin këmbët e besimtarit ditën e llogarisë, pa dhënë përgjigje për katër gjëra, për dijen që bëri me të, për pasurinë ku e fitoi dhe ku e harxhoi, për rinin në çka e kaloi dhe për jetën e tij çka bëri me të. Andaj këtë kanë dhurata që nga dhënë Allah i madhëshëm dhe ato janë shumë, do të kalojnë shpejt, hargjohen shpejt. A jemi na falendues për të, apo jo? A e shpizujmë për gjera të të mira, apo jo? Këtë jetë, këtë kohë që kemi diskonim, kemi na mundësi të shpizujmë në veprat mira. Shembul, je duke ndejt. Për subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, akbar. Je duke u thumë avtobus, për subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, akbar. Je duke pritë rënë, sportel, për subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, akbar. Kuj astaghfirullah wa tubu ilayh. Kuj la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-mulku wal hamdu rabbi. Kuj la hawla wa la quwwata illa billah. Andaj nuk ka hapësir që t'jepet ty dhe nuk ke ndonjë angazhim konkret e nuk mund të e shëndosh në vepër pozitive konkrete. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke nxit besimtarin të shfryzon çdo moment, madje edhe momentet më kritike në jetë, thotë, nëse ndodh kiameti dhe dikush pi ujë ka një filis, le ta mbjell atë. Do thotë, shfryzoje çdo moment çdo rast, sepse nuk dihet cila është ajo vepër e cila do të bëhet shkak me fillu xhenetin. Kështu ishte porosia e ulemave të selefit, ta porositshin, i porositshin ata në porositë neve, çdo vepër të mirë të mundshme bëje se nuk e din se cila vepër do të jetë sebeb për ta fituar xhenetin. Një fjalë e mirë, një këshillë e mirë, një mesazh i mirë, një telefonat, një dua që e bën për Allahun, ta mund të jetë sebeb për ta fituar xhenetin. Andaj Allahu betuan kohën, kjo orë e madhe, ma kemi të saj, e si mërëzën kohën, shifët, anë e banë Mekës, është prej ullave në të lartë në botë për me të regu rëndësin e madhe që ka koha, ku desu një për kohën, bushtë në vërat mira, keni frikë Allahun, dua në atë, në shërën në ati, bushtë në jetën me vërat mira, dhe të këtoni në sinë Allahu të gjenë e ti. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.